dëgjues të programit të Drejt për Drejt, Mirëmëngjes Shkodër. Si çdo ditë ju përshëndes nga kjo studio me të ftuarit e mi. Sot unë kam ftuar një mjeke e cila përveç ecurisë në fillimet e saj në Shqipëri e ka vazhduar ecurinë në të njëjtin pozicion, natyrisht me rrugtimin e përpjekjen e saj edhe në Itali, në shtetin ku ajo jeton prej kohësh. Ndërkohë që kohët e fundit ajo ka marrë edhe licencën e mjekut të familjes e natyrisht nuk është pak në ecurinë e zhvillimit të një personaliteti e aq më tepër të një mjeku. Me mua sot në studio është mjekja Rozeta Brozi Plumbini. Mirëmëngjes Rozet, mirë se erdhe në studion tonë. Mirëmëngjes Merita, faleminderit për ftesën, jam shumë e nderuar. Në fakt kam shumë kënaqësi Rozet që u ftoj, doktoresh Rozeta, sepse nuk është pak për një grua, për një personalitet gruaje që të mbri në nivele që nuk mbesin në një vend, përkundrazi zhvillohen. Ke marrë licencën e mjekut të familjes kohët e fundit, si ndjehesh? Atëherë, licenca e mjekut të familjes ka qenë pikësinimi qysh se kam fillu mjekësinë në Itali rreth 13 vjet përpara. Por rregullat, ligjet ne të hujve nuk na lejoshin se u dote me pas në shtetësinë italiane. Mandej para 5 vjetëve unë e mora në shtetësinë italiane, por ndërkohë ndryshuan edhe rregullat. Kështu që hina bëna specializimin, e kam marrë specializimin për mjekë familje. Që ndryshon nga ana profesionale nuk ndryshon absolutisht kur gjë. Se gjatë këtyne 13 vjetëve unë kam bërë mjekë familjet, një pjesë e madhe e punës time ka qenë mjekë familjet, por kam qenë gjithmonë zëvendësuese. Ndërsa ajo që ndryshon tesh është burokracia që kema përgjithësi në lidhje me shtetin, plus raporti me pacientat. Kur je mjekë familje titullare, do me thënë që pacientit ka zgjell. Kështu që me pacientin duhet me kriju një raport të bashkëjeteset. Në bazë të ky raport bashkëjeteset krijohet në bazë të respektit, disponibilitetit e të bashkëpunimit reciprok. Bile më pëlqen me përmend një fjalë të Hipokratit, që është një mjek i Greqisë lashtë rreth 370 vjet para Krishtit, që thotë: "Vrojto gjithçka, studio më shumë të smurin se sa smundjen." Sa bukur. Nga i betim i Hipokratit që ju keni bërë kur keni marrë diplomën si mjeke në Universitetin e Tiranës. Rrugtimi juaj në mjekësi ka qenë disa vite këtu në zonën tonë, mjeke familjet në Vaun e Dejës, më pas në drejtorinë e shëndetit publik, pas një specializimi për mikrobiologji ju keni vazhduar punën në laboratorin e pediatrisë. Si kujtoni këto vite? Atëherë, vitet e para të punës në Shqipëni, unë i kujtoj me shumë shpresa, shumë entuziazëm, se diçka po ndryshonte, isha shumë e kënaqur. Isha mjeke, gjë që kisha punu deri në atë kohë. Por kujtoj marrëdhënie shumë të mira me gjithë kolegët, edhe ato e kam menuar shumë shpesh në Itali kur kam shkuar. Kolegët kanë qenë veç miq, domethënë këto sa herë që kam punu këtu në të vendet që kam punu në Shqipëni. Në kota ku po specializimin e kam bën për jullën që kanë qenë rëmujat, e kam bë nga 95-a, në 98-ën, mandej aty filloi të rroj fije entuziazmi derisa mandej vendosem që me ik në Itali, që u realizu në vitin 2000. Përmendet raportin me pacientin. Si kujtoni këto raporte që në fillimet tuaja, sepse një mjeke gjithmonë kur vesh bluzën e bardhë, ka një ndjesi të veçantë, sidomos në ato vitet të para në psikologji, në përcaktimin në luhatje, në përcaktimin e diagnozave. Është një marrëdhënie pothuajse e përditshme apo jo? Të kujtohen diçka nga ai hapi parë që ke marrë në kontaktet me pacientët? Po. Atëherë, në fillim friga jeme ishte ana profesionale, domethënë kërkosha me
me bë mirë diagnozat në atë periudhë. Mandej marrëdhënia me pacientin për natyrën time ka qenë gjithmonë domethënë natyrale, kështu që nuk e kam vënë plan parë sa kam vënë atë të diagnozës. Kjo e ndjeshmërisë ndaj pacientit ka qenë gjithmonë, por tesh më ashtu edhe më shumë. Por emigrimi në Itali së bashku me familjen, me bashkëshortin dhe fëmijët, natyrisht solli një tjetër jetë në kërkim natyrisht të një jete më të mirë. Ju e filluat punën tuaj në Itali? Nuk e besoj se keni filluar në të njëjtin pozicion. Jo. Atëherë, kur u nisa me shku në Itali, mendova, mjekes kam e mujt me bë, apo të paktën infermiere kam e mujt, kështu kisha një. Kur shkova në Itali, jo infermiere, po as asistencë pleq nuk të lëshin, pa pas një kurs që quhet kursi OS. Mu më pranone, me thonë drejtë nuk më bane shumë fjalë. Edhe në fillim kam punu 3 vjetë në një azil pleq, asistencë pleq. Duhet me thonë, atë periull e kam përjetu shumë keq. Jo për punën nuk të myt e kam ba krejt pa problem. Ajo që mu s'kam arrit me pranu asiher, kanë kenë marrëdhëniet nërpersonale. Unë, si të thash edhe përpara, isha mësu këtu që kolegët me i pas miq. Atje ishte një nivel tjetër, më tham, kulturë e ndryshme prej tones ose prej asaj që isha mësuar këtu. Kështu që nisha shumë diskutime, gjana që unë nuk arrisha me i pranu. Edhe kur e kam lënë punën atje mas 3 vjetëve, unë kam qenë shumë e kënaqur. Por tashti që e shoh prej larg atë periull, unë tham që ajo ka qenë periulla më e nevojshme në jetën time, që më ka shërby shumë për mrapa. Pse? Se i herë më ka kriju një raport me pleqt. Unë s'kam pas përpara as një raport me pleqt. Gjyshat ka baba, kam qenë shumë e vogël e nuk i njoh, nuk i maj mend hiç. Gjyshat ka nana, i kam pa gjithmonë të ri, ato janë ba pleq, mas i kam iku në Itali, mas 2000-shit. Kështu që kjo më rriti njëshmërinë ndaj pleqve. Gjaja dytë, me modifikoj pak natyrën time, pak shumë çiltër, domethënë, jo me ditë ato raportet deri ku shkohet në raportin e punës, me kriju raportet korrekte në ambientin e punës. Edhe gjaja tjetër, që ka qenë shumë më rëndësishme, me shtoj vullnetin që unë se kisha pa një herë, mu që unë 7 natës me mësu, me dëshirë e me shku në 2 natës, pa dëshirë me fjetë. Edhe fakt ka qenë që në provimet që kam ba në Romë, kena hi rreth 570 vete, kena dalë 14 vetë. Kanë qenë selektime shumë të forta. Ja dedikoj asaj për ju. Dhe me sa modesti i përmendni këto fakte. Mbi 500 vetë konkurrencë dhe 14 vetë përfundojnë. Roseta, doktoresh Roseta, është një ndër këto 14 fitues në La Sapienza. La Sapienza, po. Do të thotë që kjo periudhë ju ka nxitur, ka qenë një kundërvënie me veten, unë nuk do të rri në këtë nivel, unë do të ngrihem. Ishte kështu? Po. Atëherë, kur fillova, qysh se shkova në Itali, fillova të mora 2 rrugë, një nëpërmjet Ministrisë së Shëndetësisë, edhe një u regjistrova në fakultet. Thash, kush të ndalin më përpara, një aty po shkoj. Mas 4 vjeç më erdhi përgjigja prej Ministrisë së Shëndetësisë, që më dha drejtën me dhanë provimet në atje në La Sapienza. Edhe kështu do më thonë, ishte rruga vazhdoi. Por ajo që më bën përshtypje është këmbgulja juaj. Këmbgulja, dëshira për të vazhduar, për të ecur, për të njësuar diplomën. Sa ju kanë shërbyer vitet e studimit apo të përvojës në Shqipëri në studimet tuaja dhe në ecurinë tuaj? Atëherë, do të më thonë që ato në provimet që kam bërë në Itali, unë prej shkollës Shqipnisë s'kam pas kur gjatë rejtë, do më thonë, i kisha harru normal edhe kam fillu me studiu për rifreskim. Por shkolla shqiptare është shumë e fortë, pakten në atë kohë që e kam marrë shkollën unë, shpresoj edhe tesh. Unë kisha dash këtu me përmend një fakt. Mëll shpesh edhe në jetën e përditshme, që më vinë njerëz pacienta që jetojnë nasti, që binë prej Shqipnijet, analiza të kushërinjve që kanë në Shqipni, ose që dojnë me konfirmu një diagnoz, ose që dojnë mu kuru në Itali. Edhe gati gjithë kalojnë ka unë, se edhe kur shkon të mjeku i veti familjes, ai i drejton të unë, se thot, shko të Rozi, sa ajo të difton që kej me ba, edhe ta përkthen më mirë. Vere që shumica diagnozave që vehen në Shqipni,
të gjitha konfirmohen në Itali. Edhe jam shumë e kënaqur se mjeku në Itali për me vuj diagnozë e ka tan arsenalin e analizave që don. Kurse këtu në Shqipëni, ato mundësit janë i fije më të vogla, do me thënë nuk mundet me i thënë shko bën këtë analizë se duhet që të kushton një shifër shumë të madhe. Kurse në Itali atje janë tanat mullume prej shtetit. Ka diferenca. Edhe i baj një doktorkiti shumë të madhe mjekëve shqiptarë në këtë rast. Sa bukur. Doktoresh, për të mbërritur në ecurin tuaj, ju është dashur përpjekja. Ju është dashur të punoni, të studioni, të jeni qendra familjes siç është një grua, ne të zbulojmë pak sa më pas familjen tuaj e cila nuk është e panjohur. Por është dashur të mbash disa, si thua, balanca në atë sprintin e ditës, në disa korsi të veçanta. Si e keni realizuar? Atëherë, duhet me thonë që thëtë qenër e familjes, deri një farë maset na kena kenë bashkë me të më shoq gjithmonë dy qenër, kena kenë të dy bashkë qenër e familjes, se Nardi më shoq e kishte eksperiencën qysh me rritjen e vajzës, kur shkova në specializim në mikrobiologji në Tiranë, unë vajzën e ka rrit Nardi, unë e kam Nardi bashkë me vjehrit e mi, do më thonë, që i falenderoj shumë. Ai ishte mësu me rritjen e vajzës, kështu që nuk ishte gjare për të. Edhe si natyrë e ti, është me kenë shumë pinjoll në rregullin e shtëpisë, kështu që ato punë të shtëpisë të përditshme i kena gjithmonë bashkë. Ati i dedikoj shumë, po shumë se në atë kohë ai për me më dhanë mu krah, do me thonë, në rrugën teme, ai refuzoi një kontratë 6 mujore me një orkestër shumë të rëndësishme të Torinos që ishte me ba opera në gjithë Shqipërinë. E ai në atë kohë veç me më afër mu, edhe ai kishte nevojë mu integru sikur unë, por më la rrugë mu, do me thënë, jeta jon ka shku të i lanë rrugë njëri tjetrit në rastet e nevojave që kena pas. Këtu i dedikoj shumë gjatë kësaj periudhe edhe familjes teme të origjinis, prindëve të mi, vëllezërve, që i kam pas gjithmonë afër, sidomos nënës teme, që më kanë ai shumë afër me gatimet e me gjanat në atë periudhë që unë studiosha. Është frymëzuese bashkëpunimi. Jo gjithmonë më rrihet, por vetëm dy njerëz që natyrisht duhen dhe respektohen me njëri tjetrin, dy bashkëshort të përkushtuar për familjen, mund ta mbërrin këtë. Apo jo? Po. Doktoresha, do desha të qëndroja pak më gjatë tek profesioni juaj, se natyrisht është për të përmendur. Nuk është thjesht të, siç e përmendët ju, të mbërrish në niveli, sepse duhet të kalosh barierat që çdo vend mund të ketë për emigrantët, por më pas duhet të garosh si e barabartë me të tjerë. Kjo nuk është pak. Por tani që ju bëni punën e mjekës së familjes, jeni në kontakt me pacientët të ndryshëm, natyrisht komunikimi, raste të ndryshme, ju referojnë shumë momente të bukura të cilët nganjëherë edhe nuk i harroni, apo jo? Unë do desha për kënaqësinë time, por edhe të dëgjuesve të dinim diçka nga raste të bukura që ju keni përcjell. Atëherë, siç e thatë, ajo fillimet është me kalu atë barierën e parë, që je e huj. Edhe normal, stereotipi e kena, edhe na do me thonë, këtu me rëmëmen atje në Itali që ekziston edhe ma shumë. Ajo krijohet me punë, do me thonë, nuk keqa me ba, me thonë që jo, unë e difton vedin me punë, edhe krijon atë pozicionin e vetë. Kjo për mu ka kenë ajo ma e leta. Ajo ma vështira ka kenë integrimi, do me thonë, edhe në anën profesionale, se në atë ko kisha pak zgjidhje, cilat ishin zgjidhjet që kisha përpara. Kisha o me kalu në depresion që nuk më interesote, se kisha i familje më shpadda, o mu kthy në Shqipëni. Nuk ka kur gjë se na kena jetu në Shqipëni, por na kishim ba një aventurë me shku në Itali. Desh mu kthy në Shqipëni ishte me ba një aventurë dytë. Edhe boll me kujtu ato lotët e vajzë teme, që ishte 6 vjeqe, që çante tinxash se ju dukte se këtu po i marote gjithë bota e vetë. Desh merre me mend mi thonë, prit është, Ileni tona çka ke kriju këtu, se po shkojmë në Shqipëni. Është përgjegjësi. Është përgjegjësi shumë e madhe. Kështu që normal mandaj mjekësia ti e momente shumë të bukura, edhe më pak të bukura.
edhe unë ka dhënë shumë kënaqësi mjekësia në Itali. Edhe po kam qejf me përmend në tjerat me që ma pyete, një episod që më ka me shumë në mend. Atëherë, më thret një paciente me vizitu, se thot, doktoresh ato mbëllim të kama. Shkoj unë të kjo pacientja, e kishte emrin Katerina, 80 vjeqe, jetote vetëm në një vend pak të izolum, edhe e vizitoj unë atë, edhe më thot, normali isha thot e zemrën, edhe vërej një bradikardi, që dhe më tha një ullje të frekuencës të rrahjeve të zemrës në mënyrë të njeshme. I thamë, Katerina, shife, nuk është problemi kama, i thamë vetë, po problemi është zemra. Unë ty të është du me të qunë pronto soccorso. Jo, moj doktoresh, thot, po në qfarë pronto soccorso, po më të lutem bani gjylpan, thot, se nuk kam probleme me zemrën. Po shife, i thamë, ti mërë frymë edhe pak me vështirësi javën re. Ishto, po jam të shimuj, thot ishto. Jeto të krejt e vetëma, jo. Jo, i thamë, vetë ty ke me të qunë pronto soccorso. Po thras ambulancën. Pronto soccorso ishte urgjenca, më falë. Urgjencat që më të kena në shikë. Edhe në spital, dhe më thonë. Edhe i thamë, po thras ambulancën. Jo të lutem, jo thot ambulancën, jo thot se më vjen me sirenë, thot. Edhe s'du me marrë vesh të kujshia. Je, taksi i shiftarë të dhe atje. E pra, po jo, njeriu duhet të ngulmoj, mjeku është një psikolog, pa tjetër. Po. Edhe më thot, shikja thot, ati thami shoqës teme, se më qëna jo thot, po mirë i tha, merë në telefon shoqën, këtu para mejet. E merë në telefon shoqën, i thot, shife, po vim as 2 orë se nuk e kam burin shpi. I tha mon, mus mamate me elonë edhe 2 orë, se spitali ishte lërë 25 kilometra për aty ku ishim na. Nuk isha fort siguri apo shkote, as po shkote, se qej fort nuk po kishte. Qoj i thamë veshë se po të qajon. Edhe i qoj në spitalun këtë. Tesh, si regullë e jamja, është gjithmonë me thirë, me marrë në telefon të nesërmen, urgjencen, edhe me i thonë që u ba me pacientin, me ditë si shkoj puna pacientit. Edhe marrë në telefon të nesërmen, e më thojnë, nuk e shofi me emrin e saj këtu, o ka shku në repart që ka në shtru, ose ka shku në shpi. Mirë, marrë në telefon pacientin, nuk më përgjigjste, mora provova 2-3 herë, e lash krejt, më nëjse s'munqa, nuk kisha rrugëzidhje me taku. Mas një javet, ishim të ardhë në Shqipni me në ardhin e me fmit, me temshor. Edhe kishte një periull, ishim tamam në avion, ishte periull një 2-3 herë që kisha pak frikë prej avionit, një frikë pa shpjegueshme, por nuk e kuptosha pse, e nuk jam frikacake për natyrë. Në atë kohë merr në telefon kjo Katerina, e më thot, doktoresa Plumbini, thot, unë tanë ditë të jetës teme, thot, qatë jetoj të shemrapa, unë i kam falemnerës të jetë, thot. Se, sa kam shku në spital, mu më kanë fut urgent në operacion, e kanë bu pacemaker që është një aparat që drejton atë punën e zemrës më mirë. E gjithë ditë nade që unë kam u lutë për ty, po të shoftë malëngjyme, por ta mënë frymëzuese dhe malëngjyese, natyrisht. Ta mënë, është një diqa që është tamam jena njerëzor, kena nevoj për fjallën e mirë. E më thot, gjdo ditë që në qohem nade, lutin e parë ka me ba për vedit, dyten për ty, thot. Edhe qysha ditë, le që mbane mirë ato fjallë, pun s'pata ma frikë për avionit, nësiherë. Kjo është diçka. Rastet të vështira keni patur dhe dhe më thënë përballeni rastet të dilemave të ndryshme. Po, kam pasë rastet që më ka dek njëri të je vizitu. Do më thanë, as mas 5 minutash, ishte do më thanë, si ishte trajtu, do më thanë, se na kena qenërat, ishte trajtu me pak gabim, do më thanë, nuk ishte në thirë, mu ishte në thirë të ambulancen, se ishte, kur e gjeta sa pa i vuaj stetoskopin, nuk di që për para, u mënove me ta në mënyrat, por nuk arrita, edhe kjo më ka me të mend, do më thanë, që... Doktoresha, jeni gjatë këtij udhëtimi profesional, keni patur ndonjëherë më dyshje nga vështirësitë e dala përpara? Keni thënë ndonjëherë pële krejt këtë profil, po vendosem në një profil krejt më të zakonshëm e tjere? Jo, absolutisht jo. Absolutisht jo, se thash, rrugëzidhjet e mia ishin shumë pak. O do të zgjidhsha ato që kisha. Frymëzuese. Përmendëm disa herë bashortin tuaj gjatë kësaj bisede, për të cilën personalisht, por edhe dëgjuesit që e njohin, edhe muzikantët kanë një konsiderat veçantë, ai ka qenë i ftuar ime disa kohë më parë. Violonçelisti, pedagogu i muzikës, pjesë e shumë formacioneve, por edhe si koncertist, Leonard Plumbini.
Një përshëndetje nga ana ime. Faleminderit. Natyrisht ju jeni bashkuar ndoshta në një adrenalin të madh, sepse duke bashkëpunuar, por duke qenë edhe një dashamirëse dhe lëvruese e muzikës. Pra, doktoresha është edhe muzikante në një farë mënyrë, apo jo? Fjale madhe me kënë muzikante. Por duhet me thanë, se folme për mjekësin, po pasioni jem ma i malli ta njetë, ka kënë gjithmonë muzika. Por, kur isha vogël 6 vjeqe, unë jetosha të Aramadhe. Mu s'kishte kush me në qunë shkollë të muzikës. Nana baba më leshin fjetë. Kështu që nuk atë fëminim teme, unë e ma i men gjithmonë me festivalet e fëmive të shkollës, me mësus Pjerin Gjyshja dhe i pastë. Përmandi me shumë respekt. Ato festivalet e fëmive lokale e kombëtare, ku unë kam kënu dhe si soliste, e tanë kujtimet të mija të fëminis janë të lidhuna me muzikën. Mandej kur shkova në klasë 8, thash po shkoj në shkollë të muzikës për kanto, se njëra kishte me të më shku. Edhe më qënë nana të një mik i familjes, kompozitori John Kapidani, njës pastë edhe... Nderim për të. Edhe më provon, ai ban ata provat e veta, më thot, shikja Rozet, thot, ti ke talent, thot, por me hinë në konservator, ashtë shumë e vështirë, në gjeni si e do me thonë, si ti mund të mesin edhe pa shkollë. Kështu që me që ke mesatarin shumë të mirë, unë të kisha këshilu me shku në gjimnaz. Edhe niva normalat e këshillën e ti, pa qef fillova gjimnazin, se isha prirë shumë mas shkollës muzikës sa gjimnazin se kisha menu dhe në atë ko. Edhe fillova gjimnazin, edhe menova që muzika për mu kishte me kënë një plak ta njëtën e pa myllon. Por manaj, kur njofta Nardin, u linën fëmijat të dy me pasionin e parë, muzikën edhe ato, në shpinë tonë ajo tema kryesore është muzika. Fëmit, edhe pse kanë normal, kanë zgjell të dy profesione ka mjekësia, të dy. Se vajza është logopediste, kurse djali ka fillu merret me fjalën. Po, me shqetësimet e fjalës, edhe ka tendencën me ba gjithmonë logopediste e këngëtarëve, për zanin e këngëtarëve. Edhe këndon vetë, Jane Plumbini këndon në shumë aktivitete që ju organizoni atje në Asti. Po. Edhe vajza, nërsa djali ka Amadeus, ka fillu si mjetë për biologjia, por edhe ai me tendencen me ba për nutricionist, për ushqimin. Ndërkohë që edhe me muzikë merret. Po, ajo është DJ, është merë, do më thonë, ka gusto pak ndryshme prej në treve. Ne treve kena më gusto klasik. njësaj. Aja është më shumë reggaeton e këto, sikur janë në tri. Ndërkohë ju jeni shumë pranë me bashortin tuaj në aktivitetet muzikore. Ndjeni shumë afër, jo thjesht duartrokitësja dhe spektatorja e parë, por një mishërim i jashtëzakonshëm me muzikën, me aktivitetin e tij. Profesor Leonard Plumbini ka një aktivitet mjaft të përshëndetur në Itali, në Asti, si profesor i muzikës, si instrumentist dhe tani si pjesëtar i grupit Sounds from Shkodra. Një formacion që duhet ta përshëndesim përzemërsisht së bashku me muzikantët e mirënjohur Ariande Ie, Elisabeta Qursaçi, Laura Bregu, Aba Rubolino, Laura Luani. Atë edhe Nardi, Leonard Plumbini. Atë të paren shfaqjen e parë zyrtare, është grup i ri në moshë relativisht. Po, i mrekullueshëm. Po. Shfaqjen e parë e kanë bërë në Asti, me rastin e Zojës Shkodrës, me 26 prill. Manaj, në atë koncert ka marrë pjesë edhe vajza jeme si këngëtare. Nërsa, Jane, manaj kanë ba edhe 3-4 koncerte tjera në Milano këto. Në koncertin e fundit ishte edhe vajza e Betës, Nathalie Dodmasej. Si violiniste e dytë, do më thonë. Edhe tjep gjithmonë ajo muzika shkodrane që Ariani i ven edhe ato edhe klasike në mëran të jep një kënaqësi të jashtëzakonshme. Por përveç se janë artista në profesion, unë i shoh artista në shpirt. Unë kam një kënaqësi jashtë maset kur i rri afër normal, se është i pari në ardhje që më ka tërheq gjithmonë me ndaj mrapa, por të shoh edhe ato
më bajnë pjesë të vetën. E unë nuk bëj një gjatë male për të, dhe më thonë, kur janë prova, më thonë, shka në një si ashtë fonia, në një në fund salt, në ban videot, në ban fotot, organizimet nasti kur janë, i baj vetë, dhe më thonë, se e kam pasion këtë gjë, kam hap një faqe në Facebook, Sounds from Shkodra, për me diftu pak, e kam hap teshe, kështu që alon nuk kam vu të gjithë aktivitetet e tyne, por për me diftu atë ecurin e tyre, edhe anëra jeme, me të thonë drejten, kisha pas qef me gjithë mend që ato me dhanë diçka edhe në vendin, edhe në Shkodër, në Shkodrën tonë, do më thënë. Po sa duart rokitur dhe sa të mirë pritur do t'jenë. Ndërkohë që me qenë se unë dalëm në këtë aktivitet në astit të muzikantëve Shkodran, Sounds from Shkodra, tinguj nga Shkodra, ku ka më bukur? Muzika shkodrane tingullon në një shtet edhe vlerësohet në një shtet tjetër. Kjo është diçka e mrekullueshme, ndërkohë që këto muzikant kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë muzikant shumë të mirë njohur, që e tregojnë veten me aktivitetin e përditshëm. Rozet, unë të falenderoj që na i solle nëpërmjet bisedës suaj këto muzikantë të mrekullueshëm, edhe bashortin tuaj Leonard Plumbini. Dhe ishte me shtu diqa këtu. Në koncertet që kanë ba, është gjysa muzikës, gjysa koncertit është me repertorin e Arianit, që ka orkestruarin, Arian Dajis. Po. Edhe gjysa tjetër është me muzikë Ennio Morricone, Libertango, e muzika që janë të njoftëna. Edhe verej që italianët janë shumë, po shumë më të prirun, e tërheq shumë ajo muzika shqiptare, se i duke diçka shumë e veçantë. Edhe ndoshta e panjohura për fithet dhe ndoshta me qenë se këto janë perla të muzikës vlerëson edhe atje. Rozet, po ju nuk jeni thjesht një mbështetëse shpirtërore ose aktive e grupit. Ju vetë këndoni edhe në korin e kishës, po kënoj edhe në korin që është haptesh, korin migrantes, që janë shumë etni, ku marrim pjesë edhe unë në dhe vajza. Jo më kohë ju jeni zgjedhur përfaqësuese e të huajve në dioqezën e Astit. Natyrisht një vlerësim në një vend ku krahas italianëve ka shumë komsi dhe Rozeta, doktoresh Rozeta jon zgjidhet aty si përfaqësuese e tyre. Atëherë u rinovu, si me thonë, u kriju këshilli pastoral si mjet, edhe arqipeshkëvi shtoj dy vende, me që emigracioni është një fenomen shumë i rëndësishëm në këtë moment në Itali, shtoj dy vende që nuk janë asnjëherë në organike në këshillit pastoral, një për mu si përfaqësuese të gjithë hujve të Astit, edhe një për përfaqësuesen e zyrës migrantes që bashkëpunoj shumë me këtë zyrë. Po, keni realizuar dhe aktivitetet të ndryshme, unë në një farë mënyrë edhe i kam ndjekur, mbërslënsa, apo jo? Po. Atëherë, duhet me diftu diçka, po flasë në përgjithësi, si për funksionon jeta artistike në Asti. Asti është një qytet rreth 76.000 banor, nër këta 4.500 jena shqiptarë. Po. Edhe kanë funksionu gjithmonë shoqatat në Shqipni për jetën kulturore edhe fetare. Ka kënë edhe janë prapë shoqatat Nan Tereza, që është në fillim me president Eduard Sopin, shoqata Ancifra me president Giorgio Rubulinon, shoqata Tante Tinte me president të ndjerin Ilir Polena. Të 10 vjet është një shoqat tjetër që quhet Aso Albania, është shoqata e firmave të ndërtimit. Është një shoqat relativisht e re, por shumë e fuqishme. Vjet ato kanë hap një shkollë shqipe në Asti, edhe si mjet është viti i dytë i kësaj shkollës, kanë numërojnë 72 fëmijë. Është zakonisht bukur. Disa mësuesa, do më thanë, të gjithë të laureum me universitet që kanë marru në Shqipni, që punojnë me një pasion të jashtëzakonshëm, se janë shoqet e mia e një fëmijë, do më thanë, të drejtuar prej shoqes teme Moza Mustafa. Kjo shoqat ka pas si president në fillim Det Kola në fillimet kur kanë filluar ato, e tash ka Genzvelaj. Që kanë bakta, ajo komuna i ka dhanë një ndërtesë në përdorim. Këto me punën e vetë vullnetare e kanë ndërtu, e kanë riparu këtë, e kanë ba një qendër kulturore që e kanë quajtur Nan Tereza. Edhe është inauguru me 21 shtator. Unë direkt nuk kam lidhje me thanë që kam ba një kontribut shumë të madh për të, por
indirekt, do me thonë, ishte u ba festa popujve, këto të zyres migrantes më kërkun mu me organizu këtë fest. I thash, unë po ju lidhi me ato që i kanë ndorë gjithë shka, kanë fmite, edhe kanë ba i figur shumë të bukur. Unë këto deshta me i përshnestan këto që përmena, deshta me përmen një frazë që thot kryetari i bashkisë atjetena. Ma shumë zhurmë më ban një pemë që rëzohet se sa i pyll që rritet. Unë komunitetin shqiptar të astit, unë e quj si a i pyll që rritet. Ato pemë që rëzohen janë gjithmonë e ma pak. Ndërkohë që Qendra Kulturore Margarita Xhepa që është hapur kohët e fundit natyrisht tregon për një aktivitet të artistëve, gjithsesi është shumë përshëndetëse që një komunitet shqiptar gjallëron me aktivitetet e tij, me çdo gjë që paraqet si vlerë, edhe kjo është shumë e rëndësishme. Unë dua të zgjedh doktoreshën Plumbini, më erdhi në vesh zëri i një pacienti që nga informacionet e mia ju ka zgjedhur juve. Kjo është diçka e bukur. Duhet me thonë që mesazhet celular më vinë për ditë. Duhet me pa kur të hapi ambulatorin, e hapi me 1 dhjetor, aty shifet më ndaj tamam sa pacienta më zgjellin. Sa bukur. Ndërkohë që lidhjet me Shkodrën dhe me Shqipërinë janë të vazhdueshme. Po. Atëherë na jena prej atyne që kur vim Shqipni, vim Shkodër. Do më thonë, na kërkojmë çdo moment me përjetu gjithë shka në Shkodër, edhe kena shku vjet me një grup italian, kena ba një ultim në gjithë Shqipnis, kisha shumë kuriozitet, por mandaj prap ajo qendra jeme është Shkodra, kur të mush me energji pozitive. Si po e kalon këtë ditë në Shkodër, doktoresh? Këtë ditë kam ardhur me kry disa punë, zgjolla, a pas ta fat pjesën kur ishte festivali i Lulebor. Këtu takoj shoqet e mia, që gjatë vitit nuk njihena shumë, mas me thonë që njihena veç për pashk, për festa, e për Bajram. Por, kur vim këto, e filloj muhabetin ku e kena lanë vjet, edhe rekuperojmë tonë muhabetet që nuk kena ba gjatë gjithë vitit. Një grua që të jep energji, një grua shumë dinamike, një grua që me aktivitetin e saj reflekton vetëm pozitivitet. Është një ndjesi që unë kam drejt për së drejti nga ju. Doktoresh, kur të ktheheni me njëherë në Itali, ju presin punë patjetër? Tash si thash, me 1 dhjetor hapi ambulatorin tem, edhe janë të punë burokratike, që janë pjesa më vështirë. Kështu që punë burokratike me kuptimin e kam vendos ku kam ambulatorin e gjithë atë rrugët janë më të lirshme, edhe unë mundem mi thon veç faleminderit kam i thon të gjithë aty në personelit të drejtorisë së shëndetit publik, të urdhnit mjekut, që më kanë ndaj gjithmonë mrapa. Bile po të tham një diçka që jo gjithkush e bën, kur ishte puna me hin në konkurs për me ba specializimin, unë s'kisha hin hiç në internet me kërku kur ishte, më ka marrë në telefon sekretari i urdhnit mjekut. Hajde se ka fillu konkursi, hajde më shkruaj emrin për më regjistru për në shkollë. Kështu që për gjithë atyne unë kam veç një faleminderit shumë të madhe. Ndoshta një shpirt që transmeton pozitivitet, një grua që ka një komunikim kaq të diellt me njerëzit, një grua mbështetëse që mjekësisi duhet shumë, edhe natyrisht një grua që së bashku me familjen e saj, me bashkëshortin, me 2 fëmijët, shikon vetëm rrugën përpara. Unë këtu po fus edhe bashkëshorti edhe fëmijët, po fus edhe të fejumin e vajzë që tashmë është bë pjesë e familjes. Urime. Ajo, janë të 7 vjet bashkë. Shpresoj të martohen. Edhe jetë të lumtur. Faleminderit. Edhe ajo që më pëlqen domethënë në familjen time është që dilja me Ken gjithmonë bashkë, të 5 bashkë, edhe se gjatë javës na shifna shumë pak. Por në çdo moment kena atë grupin WhatsApp të familjes që në çdo moment unë di ç'a janë të bë, ç'a mendojnë, ato ndajnë çdo moment vetin me ta, edhe gjanat që e din se mama i kritikon, se mama është pak kritikuese edhe. Natyrisht, një njeri që të do të kritikon. Ato na dikton gjithçka, edhe nuk vendosin asnjëherë pa atë temën. Edhe më bëhet shumë çefi kur vajza kur del prej një audicioni të një koncertit i merr atë përshtypje në ardit, si shkoj,
por mandej ka shumë besim në të fjallat që i tham unë. Edhe më bën gjithmonë mundi pjesë e tyne. Një grua frymëzuese. Unë veç se urime në ecurin tuaj, shëndetje, jetë, lumturi në familjen tuaj, gjithmonë beteja të fituara dhe rrugtim të mbar, edhe në emër të dëgjuesve. Vërtet, doktoresha, më bët shumë përshtypje me energjinë pozitive që transmetoni dhe me ecurinë tuaj, gjithmonë duke u mbështetur në përpjekjet tuaja, gjithmonë duke u përpjekur me çdo gjë që lidhet me një aktivitet të mrekullueshëm dhe që ka një rezultat shumë të mirë. Ju falenderoj shumë që ishit në këtë mëngjes në studion tonë. Faleminderit shumë Rita, ishte kënaqësi shumë e madhe për mua me kënë sot me ty këtu. Gjithashtu edhe për mua. Falenderoj edhe mbështetje teknik. Faleminderit shumë, çdo të mirë. Shkoj.